Të në gjemi që këtë filmin? Ta shikojmë. Ta shikojmë. Filmi yje mbi astir. Mos qeshi se latë namë, përse duke si ku qeshi me nëjë këshu. Filmi yje mbi astir, që mos përse. Ku të lejë lëftër? Kje këtu atë këtë, dajë. Hajë, zbit. Që vetë i rëmë shlej njëjt, e dhe i rukë parë. Pa gjithë njëjt. Gjithë mirët. Ku jeni më rëzikën i kënë? Ku jeni mi? Ku jeni lefte, po ku jemi të ne, pas ka ardhe? Ja, se ka marrë. Mi, birit i majmë të se pas të gjithë të përgjithë të betër, birit. Cikën i kënë, mi? E, ajte më lidhën i gjithëre, se ka ardhë denë si ka shtetit, do të qërasi. Po piti ti gjithë shpit bloj, po kujtë sa erdhe. Vip, mi kiti, që janë të shumë ardi. Morar drekës. Bumpe, bumpe. Ui. Që bëjë shudi, që po dhëtë e përbë ka këtë këtë ndrejë shudi. Ka njëri! Si fujtë shu shpititit t'i rri, fujtë isha me brekut më shepët. Në këmë t'isha me njërëm. Ishi isha ka bëjë. Pasi si lejnjërë këto bre, si ke qëtë? Ja mirë se na erdhe. Pe, hajde, ullë, ullë. Qire paqë. Do pishë në gjë? Jo, jo. Njëse një nga këto, janë shu, Malboro, Malako. O, ato të lesh me dhe. Ata. Kuj që ka duan prej, jo si këto që blejmë këtu neqë. Për kjo? Êshtë nusje, nusje. Nusja? Për një këtheve në Shqipërivë nërdi. Fejon, martojmë, këm bëjt dhe i shpi dhe. Do marrë shpio? Po kam kursu i që ikene. Ure me së nëse është betër ka trojtë urdi. Se kod me t'pyt, se kam bledhe 30.000 euro, e bledhe t'i shpi në Tiran? Jo, në Tiran jo, mu t'a bledhe në Gremsh, përshem. Si, e mërtit. Kjo është tosin, e mame tosin. Po e mëjmen mërë si se mëjmen, e ka qenë me një mosh, se që ke flak mërë. Ja, dhe ndjali tosit, Freddy. Se kod, po si e mërt kjo që gjithë që si ke kënti, me shnet, tëna mirë, me pun, me shkoll. Njërda, do marrë të mund në Angli. Po e më vend. Musa do t'nisë raqonin, ti u këtheve. Pipi, pipi, jo, jo, mbja keq të shimë, të thashi pari, të thashi në një njëzë, ose mirë pa e nëzë. Po mja përse e gërqitë e një kopë. Se mbi cigaret është pëtër shte, atë e për e kafe. Pa ha, se duket, pa mirë këne e për e një, ha? Një këne i se shkeq për e një, pa mirë. Që thurë, me gjë bëna? Pipi. Pa ke për në elekt pak të? Hajt me se shë në elekt, i matë. Me shumë se ne ke papa, ha? Hi, pipi. O ba, ti ki takoj si këflutët aty ju në fratë? Kushe në t'je? Po e me bëst kuqe. Ik, pa për nove t'api u mirë t'atë. Mirë, bë. Se do unë e këtë kani turit. Këtë unë? Po dale për të shtrejtë. Me pëshë. Rondi, prita kalem rrugën bashkë, se kanë frikë mos përshtyp do një saurel. Po, lal, lal. Ore, që janë gjitho saurela që po kalojnë? To sirku nuk lejojnë që t'kalojnë gjatë ditës. Po jo, las, lejojnë beton njetë, ku se këto kamionat gjanët jam regull. A, ashtë të pa? Po, prate, prate. Ba, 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 që na mytën me këto plura me gjithë të ty. Jo, se a psikologjike. Guve, pepe. Po, guve to, guve to. Guve, ledi. Dali, dali, prejt. Si e përja bojshë? Miro, ja, qërë të bojshë. Si ke qërë? Si me kamion diri? Po, po, dojo shofer, po, dojo në qërë të... Qërë për qërë këtë verë? I shëmpojnë. A, dhe, dhe, ke marrë qëndi? Guve. A? Mojse se është shtrejtër di 300 euro shishë. Jo të jo. Po që petër di, ore për ti ku përdo njërë me qërë lofi, e? Po unë ndërti, mo. Py. Ore për ti, po da në gjëkundi. E, mi një ku tru njërë ti, edhe unë du me pëllu pës ku të qëtë bëj. Njërë që pi gjithë ditën. E di në i vend punit. A, këshu, jo dhe, s'ka lezejt tash. Qiko, pa të duar të fruash pun direkt. E du ma gjesh i vend punit, erdi. Këm vë. Me vërteja. Oj, du t'fallë këtë shishën. E mo, t'i talesh të shishën. E po, ajte du ku në isra nga puna ti me takoj me shefin e ma dhe t'regulojmë në nxja, mirë. Si rëzisht e ke, erdi. Se po s'talesh. Se s'flas me goj vese, mirë atri. Ore, kam se rëzisht. Ajte du ku në isra për të sema nga puna. Bëbi, është dhe, nesim. Shishën. Ah, e o mirë. Filo i rëpun, pasaj. Ky është ai shoku tim, Ogani, të gjenë i punë aty në kompleksit. Pa hajde se dhe asa jam i vend, po që ditë bëjë, dhe që... Po, ditë japësh makinës tjo, kamionit, jep do të. I se di, po e mëse. Jo, mirë, atër e fillo punë si shofer njërë për njërë, pas ta i shoj me bëjmë, pa u lirua në një vend tjetër. Pa, nuk i jep do të kamionit tom Tirona i mërtaj. Më tjetë mësua në i ashtërit, pa. A. Po, ku, me gjithë të trafik që është tutë, shtypin e i rëmë, blak qafë në mojnë qafë gjithë. O, shi në rinjë që unë i mërë për tretë, gjejnë e vend tjetër për që. Po e mu fut këtë dush, unë i bëjt qëtë gjithë. Pa inxenjerën e, pa datë të sepone, pa datë. Uff, pa. E pa mire për tretë, futë se inxenjerë për që, me qenë se në skena inxenjerë. Pa jo mira shu e bëjmë. Po e bëjnë, edhe inxenjerën e bëjnë, mëse kemi rakë fare. Po e di që i bëjë zinjire të të rehoj me dhëmër di, maj men. E majtë punë. Ose di që bire të zhupin ti këtë filloj punë, qiteshi të dërtojnë e gjë. Pa pëjtë e jërë nesër. Jo, ika, ika. Hajt, ure.
Jo, për të këtu do bëhen vilat. Këtu do bëhen. Po, është shumë vendit. E po. E pas atë pas sa bëhen këto, filloj punimet. Tu ti kanë ka kompleksi. Ti ke punë anë. Po të thëk ja ke gati anë, pallatet. Po mirë, ti mbrej vëzhgjet. Oj, sni. Vë çudë, stonë ja pesë katë ti aty, ti shpejt. Se tet, pesë, tet, pesë, pesë, tet. Vë pesë. Ata, tet boj bëje. Mrengo. I zbet, se të rishë dhe ndërgën. Se prapë dhe zote? Po kena punë, se do të bëjmë semelet më të cela, se do bëjmë më kate më shumë lartë. Po mirë, bab të idi. Po bloj, po që e të votirë ti, i që se shumë frekre ti. Qërë kjo? Po jo nga tre, për nga një. Po i ka me që me shepi nga në matanike, shiko shiko. I që prapë, akoma më shumë, i që prapë. Jo mirë. Ha? Depozita ujë ti vetëm 2 dolesh aty. Pa pra, e lem tjetën e. Ato tjetë kuj, ati. Pa ndem atan. Me mbregu, bashdo. Ule, ule. Alu, i siel si mgjoni. Jam inxinjeri, m'fall. Alu. Alu, i siel si. Alu, alu. Pa. Urdani. Pa, u siel si. U siel si, pa. Ne duhet ujë, ujë që tishtun. A, ujë jam, vje kajs nuk. Sis, ka. Sis ka ujë rdi. Pa, përti seka, ma sepa. Pi. Drita. Aj. Udhi klara ti më shumë. Sati ho, kaq. Më shumë, a. Mregu. A, përzije cik të shi. Olë vllai, po na sillni ujë. Po çfarë them tash vllai, them unë. Po si çet është erdhi si lutin? Po nuk e kam ndër me shpirtin vllai. Po kush e ka erdhi? Gjë këtë. Gjë. P. Ore ngjë. P. Ha për gjë. Mu çem thënë në të bëj domethënë. Kush erdhi? Më thon liroje ujin gjysore e liroj. Çet erdhi? Sot myllë e myll. Çet i bën? Le fare bërje. Po le çe popra popra. Haj net. Që bëhet shu është i edhe nëtë? Pës në lë një rëtë Pë Për për mëj, si e për në këtë e për nërë për se të forë që qike me si të rëjt me këtë shurëm Po janë në në kuama Për edhe i erë për që e morën polici Këto erdhën ato dy polisët, pina cigare me ne dhe ikëm Puna më erdhën biles punë për se me ikë Që fletë e për kush i ka smërë këtë për nërë të më dhejnë për në atë për Do t'i rës me i pitë se të flutëve se kam fillu punë si inxinjer ndërtimi. Inxinjer ti? Po, si rezisht, e kam... E se i bajnë mirë. Si e ka lutë mirë, 2 pizza 1000 lekë. Jo, më bojnë 1200 pizza qëna. 1200? Pa. Bojnë akullore kësaj. Nga të 500 që. Osh bo 700 kupa qëna. E dhe këto 700? Pa pra. Pa bojnë një hajtë pa punë. Ti dhe morë gjo për vete. Jo, se më kam hëngrë. Regu. Sa e mirë kjo me stracatelë në lefter, pëse se morë edhe ti një. Ti si hajë unë jam me diabet. Po të kisha marrë një pizë të paktën. Jam edhe me kolesterol. Ore ti se ç'ke? Mos jam mërzitur ande nga puna? Mos të kanë thënë ndonjë gjë, atë kanë bërë ndonjë vretje çallike. Oh. Jam mërzit shumë për ti. Pse? Po s'm ka dhënë asnjë lekë puna, ti. Si më dalin as për cigare, as për kafe, ç'e? Mos më thuaj që do ikësh prapë në Angli lefter, ha? Po do iki. Po ti po deshe. Hajde me mu. Kam vjetë i gomonet mirë. Ikim bashkë në Angli dhe jetëm të lumë të përgjithmonë në një. Mirë.